Mirë, i ke dhënë pak nga vetja, i ke dhënë pak nga veta, nga vetja. Tek pankarta që kam parë në rrjetet sociale ishte vetëm pilafi, duke se ke shtuar edhe një ingredient tjetër. Po, Gjido, po. Qartë, të lutem më thuaj pak, me ndeshjen me Kroacin, Kuqezin kanë festuar së bashku me tifozët të Kroat. Ndodhe një ta gjë me Spanjollët? Po, pa tjetër, ndodhe një ta gjë. Spanjollët në fakt janë më pak të vetë. Serbi. Mirë, duhet mësohemi që ti anashkalojmë deklarata të tilla, sepse janë bërë gati klishe. Bëj mute, domethënë sa e shoh njerëz që vjen se duket ajo, që kur fillon të thonë emrin e shtetit, duket ajo. Kjo është shpresoj të kem dal. Spanjollët janë pak më të rezervuar, domethënë janë me grupet e tyre, nuk afrohen. Kroatët ishin më të ëmbël. Natyrshëm. Më thuaj pak për organizimin, Gjigjo. Tani po ndjekim marshimin, një pamje të drejtë për drejta në stadium, çfarë do të ndodh? Në stadium do bëhet namin, ne kemi përsëri mbi gjysmën e vendeve të stadium. Aha. Është kjo është garantuar. Nuk kemi as shumë fan Dortmund, sepse Dortmund ishte më i madh në stadium. Por që unë njohim. Kështu që jemi po prapë më shumë domethënë. Stadiumi është 50.000 vendesh. Ne jemi pa frikë 30.005, duhet duhoj që tëmë. Këtu ka, atër marshimi është në një zonë pedonale, i shëshurë nga policia, në pashë në rrugë, janë në makinat, po të shikoni pa fund me femurin tonë, njështë të bëjmë e dorë, dhe më dhe janë shumë të knaqër. Nuk shikoj bërë rritje, apo do të arruaj zërin për gjatë minutave të ndeshjes? Këta e në tifozët Kuqezi, apo jo? Unë në fakt dola pak arrestit të kam dy të moshuar që i kam me vete, edhe po ikim drejt tramit, po e këtu që shikojnë ka shumë në bizet dhe me të më të rrumë. Këtë me sot e shumë vap, edhe me këtë vap, është e pa mundë me të njerë të mosh të bëjmë një orecje, këtë që kam shabudë pak o të tu vazhdojnë, me dhe nuk kam rohit e shë vërtet, sepse ta që shë vap, edhe njështë i papresin në shkaj stadion. Po, kishte gjithë mëngjesin, mund t'ju çoj video dhe foto pastaj. Është vabet edhe për ty, Gjigjo, edhe të falenderoj shumë për këtë komunikim drejt për drejt, po t'lutem nuk mund të ri dot pa të pyetur për atë që pret nga kjo ndeshje. Si e shikon ekipin spanjoll?